Si të rinj të ndërtoj një rrugtim të suksesshëm karriere përmes pjesëmarrjes aktive në komunitet. Dy qendra burimore për zhvillim karriere dhe angazhim qytetar tashmë janë funksionale në shkollat Pandeli Sotiri dhe Muhamet Gjollesha në Lazarat, duke u pajisur me materiale të ndryshme dhe ku nxënësit janë përfshirë në debate tematike duke u grupuar në klubet e artit, komunitetit dhe sportit. Ka për synim që nxënësit e shkollave të mesme të kenë mundësi që të kenë një hapësirë rinore, nga ku të ngrihen klube tematike për të ndihmuar ata në identifikimin e talenteve dhe aftësive të tyre dhe se si mund të përdorin aftësitë e tyre, talentet e tyre në shërbim të komunitetit dhe të nevojave të komunitetit. Kjo ka për qëllimin përfundimtar të formësimit të dhënës mundësi të rinjve për formësimin e aftësive të tyre profesionale përmes angazhimit qytetar në komunitetin e tyre. Me ngritjen e qëndrave burimoreve, që kjo një hapësirë rinore në mjediset e shkollave, ne kemi filluar nga sesionet e aftësive për jetën, pra sesionet trajnimi për zhvillimin aftësive për të komunikimit, të zgjidhjes e problemeve, aftësit të punës në ekip, në mënyrë që do të ndihmojnë të rinjtë për të bërë projektet në komunitet. 30 nxënës të shkollave Pandeli Sotiri dhe Muhamet Gjollesha po përfshihen angazhime me bazë komunitare, si dhe në klubet e debatit të cilat u mundësojnë eksplorimin e duhur të talentit dhe preferencave ndaj profesionit të tyre të ardhshëm. Qendrat burimore janë mundësuar fal bashkëpunimit me partnerët për fëmijët në partneritet me Lëvizja Rinore Egjiptiane, Rome dhe Shoqatën Multifunksionale për Kulturë, Edukim dhe Zhvillim në kuadër të projektit Eureka. Eksploro ulë të reja për karrierën dhe angazhimin tënd komunitar me mbështetjen financiare të Lëviz Albania, një projekt i agjencisë zviceriane për zhvillim e bashkëpunim.